Nga Ministria e Punëve të Brendshme, sot dolën me informacione shtesë në lidhje me vrasjen e mbrëmjes së djeshme në rrugën Shtipska në Tetov, ku u vra 39-vjeçari RT nga Tetova. Ministria e Punëve të Brendshme njofton se tashmë ka një të dyshuar për kryerjen e veprës dhe është lëshuar flet arrest për të njëjtin. Inspektorët kanë kryer biseda zyrtare me persona dëshmitar të mundshëm të ngjarjes. Janë kryer kontrole plotësuese, pas të cilës tashmë ekzistojnë baza dyshimi për autorin e mundshëm të krimit. Është lëshuar njoftim qendror për privimin e tij nga liria, shtojnë nga Ministria e Punëve të Brendshme. Mbrëmë rreth orës 20:35 minuta në sektorin për punë të brendshme të Tetov është raportuar se në rrugën Shtipska në Tetov, një vetur e cila ka qenë në lëvizje e tipit Mercedes, ka shtonë marrë më zjarin ndaj veturës BMW në të cilën ka qenë personi rrëtë 39 vjetës nga Tetova, ku nga plakët e mara, personi në fjalë ka ndëruar jetë në vendin e ngjarjes. Në vendin e ngjarjes, inspektimin e kanë kryer pjesëtarë të policisë nga sektori për punë të brendshme të Tetovës dhe prokurori publik dhe po merren masat për zbarjen dhe dokumentimin e plotë të rastit. Është vënë në kërkim lidhur me këtë rast, mirë po çdo detaj i matutjeshëm pra do të pritni nga prokurori publik, për arsye se, si që dini edhe vetë, jemi në procedurë para hetimore dhe hetimore dhe nuk mund të ndërhim në këtë procedurë. Nga Prokuroria Publike Themelore në Tetov thonë se është dhënë urdhër për marrjen e videoincizimeve nga kamerat e sigurisë. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes. Prokurori publik ka dhënë të gjitha urdhrat e nevojshme, në mesin e të cilëve urdhër për kryerjen e obduksionit dhe urdhër për sigurimin e videoincizimeve nga kamerat e sigurisë. Vetura dhe gjurmë tjera janë marrë për analizë. Ministria e Punëve të Brendshme vepron për zbardhjen e autorit të këtij akti, thonë nga Prokuroria Publike Themelore. Ndryshe, një 39-vjeçar me iniciale RT nga Tetova është viktima e radhës e serialit të vrasjeve në Tetov, si pasojë përleshjeve mes dy grupeve. Ngjarja e radhës ndodhi mbrëmë në Tetov në rrugën e Shtipit, kur një person me vetur Mercedes ka shtën me armë zjari në drejtim të automjetit BMW, në të cilin ndodhej personi me iniciale RT, 39-vjeçar nga Tetova, i cili nga lëndimet e marra ka ndruar jetë në vend ngjarje, informuan nga policia e Tetovës. Nga sektori për punë të brendshme në Tetov njoftojnë se mbrëmë menjëherë është mbajtur takim pune, ku kanë marrë pjesë udhëheqësia e këtij sektori, pjesëtarë të policisë së krim teknikës, kriminalitetit ekonomik dhe pjesëtarë të stacionit të policisë. Në këtë takim janë dhënë udhëzime të detajuara për veprim të mëtejm, jo zyrtarisht. Vrasja ka të bëjë me rastin e krismave që ndodhen më 11 janar të këtij viti, ku dy persona mbeten të plagosur, ndërsa më pas njëri ndroi jetë.